Kushtrim Kokalla ka rrëzuar deklaratën e Naim Murselit për një tradhti nga ana e Liridona Ademaj. Kushëriri Naim Murselit, Kushtrim Kokalla, ka treguar edhe një herë tjetër në deklaratën e dhënë përpara prokurorisë mediave, i cili është shprehur se Liridona Ademaj jo vetëm që nuk e kishte tradhtuar, por ishte një bashkëshorte ideale. Ai shprehet se Naim Murseli edhe një vit më parë ka takuar një personi të tjetër, i cili pritet edhe ai të bëhet pjesë e kësaj çështje sepse është personi i pestë i dyshuar për vrasjen e Liridona Ademaj, ku Naim Murseli e ka takuar dhe i ka kërkuar atij, a bën ti vrasje kundrejt pagesës? Tekstualisht kjo ka qenë pyetja që Naim Murseli i ka bërë atij, pra që një vit e gjysmë më përpara Naim Murseli kërkonte me ngulm për të vrarë Liridona Ademaj. Sigurisht që kushtrimi ka vazhduar edhe do të vazhdoj ende me seancën e radhës për të treguar të vërtetat sipas tij, të cilat janë ato të cilat duhet të dalin në dritë për vrasjen e Liridona Ademaj.